Mira dosje ishte përndjekur ish politik janë lënë pashqyrtuar prej vitesh, duke mos i përfshirë ata fare në numrin e përgjithshëm të kësaj kategorie. Në një intervistë për Vision Plus, zëvendës ministri e Mirëqenies Sociale Gentiana Sula pohon se dokumentet e tyre e prej gjysmë dekade ishin lënë në harresë në Ministrinë e Drejtësisë. Kemi gjetur mira dosje të pashqyrtuara në Ministrinë e Drejtësisë, për rreth 12.000 subjekte janë miratuar në vendim shujtë ministrave, po për 2.000 të tjera koma janë pezur, të sigurisht janë dhe raset më të komplikuara, që kërkojnë dokumentim ose verifikim të veçantë, disë si njerëzit që para vitit 2009 që kanë bërë aplikimet nuk kanë marrë ende një përgjigje nëse përfitojnë ose jo. I përkasin asaj kategorie ishte dënuar, ishte përndjekur, ishte cilët kanë vështirësitë kanë akses, janë në përrethe, janë akoma në zona internimi. Në mbledhjen e radhës së Këshillit të Ministrave pritet të kalojnë amendimet që janë bërë ligjit për ish të përndjekurit politik. Thelbi i tyre është mënyra e re e shpërndarjes së kësteve. Kategoria parësore përbëhet nga ish të dënuarit që janë gjallë dhe nga ata që nuk janë gjallë, por që kanë fëmijë të moshës minorene, trashëgimtar të radhës parë, pa mbushur 18 vjeç në momentin e miratimit të ligjit. Kemi marrë vendim politik si grup pune, dhe i propozojmë qeverisë të mërkurën mbledhjen e vetë të radhës që kategoria prioritare të shfrytëzoj 70% të fondit vjetor të dëmshpërblimit. Dita e burgut për një ish të përndjekur është llogaritur në $20, ndërsa fondi për këtë vit është $18 milion.